në zonës për shëndetje. Tema e sotme është ushtrime për emrin dhe mbi emrin. Pra, dëshohim të zbatuara në praktik me anto ushtrimeve, një rrit e mara dheri më tani për emrin dhe mbi emrin. Pa filluar me ushtrimin e par, letë përmendim disa nga një rrit që i gjim të konkretizuar në ushtrimet e më poshtme. I kujtojmë pra, që është emri, është piesë ndryshuash me ligjëratës që shënjonë sende, frymor, vende, dukuri, apo nocione abstrakte. Së dyti, ndalimi në emrat e lëndës me që ato dalin, apo i kemi pjesë të ushtrimeve të më poshme, janë emra që shënjën lëndë që ndahen dhe peshohen, por nuk mund të nëmrohen, pra hynë të emrat e panëmrueshëm, Emrat për mbledhës që si që theksuam edhe në mësim, janë emra që shënjojnë një tërsi sendesh apo frymorës, por vet emri është gjithë një në numrin njëjës, dhe emrat e farefisnis të cilat shprehin uh, lidhje gjenie apo mardhënje familjare. Filoj me ushtrimin e parë mbi emrin. Diskutoni rreth numrit të emrave të nënvizuar. Pra do shohim nëse emrat e nënvizuar përdoren në të dy numrat, përdoren kryesisht në njës, apo përdoren kryesisht në numërin shumës. Grua ja vurituar për para gojës si për para një burimi me ujë dhe nuk e ditë që më moriti. shumë fjalat e saj, edhe me humor, edhe me sarkazm. Ajo verë ishte shumë e mbarë me të kora të bolshme. A ti ju drodh dora dhe tok me dorën u drodh dhe hekuri i portës me të cilin ishte mbështetor. Fjali tjetër kisha dhimbje të fort koke dhe gjdo që lize trurit tim gjëmonte. Vura rej në ato qaste nuk isha në gjëndje të bëja shaka. Gjyshi i zemruar i quajti palavra të gjitha këto fjalë që fliteshin lartë e poshtë. Kjo ushtrim në kërkon që ne të përcaktojmë për emrat që i kemi uh, të theksuar me njërë tjetër, a janë emrat që përdore në të dy numrat apo vetëm në një dhe në shumës. Emra që përdore në të dy numrat është emri uj, është emri truri dhe emri shaka. Emer, emra që përdore në kryesisht në numër njës, pasi kemi thënë që në do një herë, do një nga këto emra mund në përdoret edhe në një numër tjetër, edhe në numër shumës. Janë emrat humor dhe hekur, por të emri hekur jemi të kujdes shëndë bëhet fjalë për hekurin si material. Dhe emra që përdoren kryesisht në shumës apo vetëm në shumës janë të korra apo palavra. Pra kjo ishte ushtrimi parë. Vazhdojmë me një tjetër ushtrim. Çfarë na thot kërkesa e këtij ushtrimi? Nënvizoni emrat me nëj të përparme. Shkruajeni dhe një herë duke përdorur për emrin e duhur pronor në vend të nyjes. Pra, është një ushtrim që ka lidhje me emrat që shprehin marrëdhënie farefisnie. Nëna i kishte lënë të dy fëmijët me të matron emrin të motrën që shprej mardhën e fara e fisnije, e me një për e mërë Nëna i kështë lënë të dy fëmijët me motrën e tyre. Kalëm në fjallin e dytë, Djali i haroj për osit të atit dhe nuk po eqë të më prapa ti. Djalli i haroj për e babaj të ti dhe nuk po eqë të më prapa ti. Fjallia e tretë, e ëma porrinte me zemër të ngrirë në pritje të rezultateve nëna e ti apo e saj, sepse ne nuk e kuptojmë nëna e cilit është, por rinte me zemër të ngrirë në pritje të rezultateve. Këtë dhurat ja i a kishtë siel i ungji nga Franca. Këtë dhurat i a ja kishtë siel gjagja i ti apo gjagja gja i saj nga Franca. Me zi po priste të takonte të vëllan që ti rëfen të njarjen. E zë emrin të vëllan. Me zi po priste të takonte vëllan e ti ose vëllan e saj, që ti rëfente një gjarjen. Ndërko që babaj punonte, rotull ti luante i biri. Ndërko që babaj punonte, rotull ti luante djali i ti. Nuk dinte që të mendonte, kishte apo s'kishte të drejt e bia. Nuk dinte që të mendonte, kishte apo s'kishte të drejt bia e ti apo ose bia e saj. Drejtu e si grupit e shihte vëngër këtë shkëputje të të njipit nga puna. E këthem dhe emrin e fundit, pra të të njipit, drejtu e si grupit e shihte vëngër këtë shkëputje të njipit të ti nga puna. Këthemi në ushtrimin e tre që ka lidhje përsëri më njohurit mbi emrin. Diskutoni kuptimeve të emrave në njëjës dhe në shumës. Këtu... Uh, rikëthemin dhe në disa një rritë të tjera, rrëth kuptimeve të parme, kuptimeve të preardhura, kuptimeve të drejt për drejta, apo kuptimeve të figurshme të fjallëve. Shallin dhe dorezat nuk i hishtë nga trupi gjatë dimret. Ledzoj dhe fjallin e dytë që të bëndryshimin ndryshimin midis të njëti temër të, të përdorur në fjallin e parë dhe në fjallin e dytë. Nuk e dia se doreza e komodinës ishte e prishur. Pra kemi në të dyja raset të përdorur fjallën dorez. Cili është ndryshime? Në fjallin e parë, emri dorezat është kuptimi i parë mi fjallës dorez. Ndërsa në fjallin e dytë, emri dorezat është kuptimi i është një kuptimi i prej nga kuptimi i parë. Ndalimi në qiftin e dytë të fjallive. Ja, këto ujra do të marrin me vete dhimbje në zemrosime të barë dhe fisnike. Dhe fjallia e dytë ishte aqvapë sa nuk ngopesha me ujën e freskët. Në fjallin e parë emri ujra është përdorë në kuptimin e figurëshëm. Ma dje ka një loj në nënkuptime, pra kur themi këto ujra, këto dit, këto probleme, këto vuajtje e tjerë. Ndërsa, ishte aqë vapë se nuk ngo pësha me ujnë e freskët, ujnë në këtë rast ka kuptim të drejt për drejt, që në fakt është dhe kuptimi i par i fjallës ujnë. Më duket se ka haruar ti hedhës krip gjellës dhe në fjalin tjetër, mjeku i tha se si pas analizës kishte krip pra të te përta. Në fjalin e parë, emri krip është kuptim i par, pra jo kuptim që ka ardhur nga fjalë të tjera. Ndërsa në fjalin e dytë, krip pra të te përta është kuptim i preardhur dhe kuptohet që e ka prejardhen nga kuptimi i par nga kripa që ne përdorim në gatim vazhdojt për ushtrimet të tjera. Analizoni veqërit leksikogramatikore të emrave të nënvizuar. Janë analiza që ne i bëjmë shpesh në ushtrimet tona në klas pas marje se një teme të reja po disa temave të reja. Po këtu duhet të përsëritim së pare disa nga veqërit gramatikore të emrit. Kemi thënë që ka gjini mashkullore femërore dhe asnjanëse, së dyti ka numër njëjës dhe shumës, dhe së treti lakohet dhe gjatë lakimit pëson ndryshime të në forma, pëson ndryshime të ndryshme. Këthejmi të ushtrimi yn. Të kësa e shikoja ullur me koko në pak majtas, më erdi në mënd i ati i mirës. Ishte shumë i kënachur me suksesin e të nipit. Në atë qast, edhe vetu që dita me e gërsin dhe me timbrin e zëritim. Rinë të me vështrimin nga dritarja dhe me kokën e të birit në preherë nuk ishte as pak dëshirë të ndryshon të vendbanim, falni, po të shfar t'i bënd të të shoqit, familja e ti më priste gjithmon me përzemërsi. U bë shumë ko që e kishte lënë duhanin dhe tani që se si e kishte pyrë më parë. Të gjithë, mjekët e rekomandojnë vaksinimin kundër gripit, sidomos për fëmijët dhe të mëshuarit. Letimari e marat me radhë dhe të bëjmë analizën e tyre leksiko-gramatikore. Emri par i ati është një emër i përdorë në numërin njëjës gjini mashkullore, është dukshme, në rasën e mërore. E të nipit është përsëri në numërin njëjës gjini mashkullore në rasën gjinore. E bënd të dukshme të rasë njëja e për para, e të nipit. E gërsin, e kemi emri në fjalin e tretë, është në numërin njëjës e gërsi e gërsia është gjini femërore dhe është në rasën kalëzore. E të birit është emër në nume njëjës gjini mashkullore për sëri në rasën gjinore. E të birit është njëja për para që na e bënd të dukshme këtë rasë. Të shoqit është pikërisht në fjalin numër në 5, nuk ishte as pak dëshirë të ndryshon të vendbanim, po të shfar të bënd të të shoqit. E ledzova fjalin në mënyrë që të mos gabojmi të rasa e këti emri. Êshtë emri në numër njëjës, në gjinin mashkullore, në rasën dhanore. Këthejmi në disa ushtrime rreth në bjëmret, por le të përsërisim disa njohuri rreth ti. Qështë në bjëmret? Êshtë pjesë e ndryshueshme ligjëratës, pra është fjalë që ndryshonë formën gjatë përdorimet në fjali dhe mërton pipaj në sendit apo frymorit që ka shënjuar emre. Si pas në dërtimit, dalën bje të nyshëm dhe të panyshëm. Si pas kuptimit leksikor, pra mënyrës se si e mërtojnë të parin, mund tjenë mbje emra cilësor dhe mbje emra mardhënjor. Qëfar veqërish gramatikore ka mbje Ka gjini, numër, rast, trajt, të cilat i merë nga emri, dhe njëkosisht ka dhe shkall, dhe shkalla të regon masën e ti parit që më rtonë mbi emri, dhe është si që theksuam, të kësuam edhe gjatë pjesës teorike, është një veçori që i takon vetëm mbi Ushtrimi Ushtrimin nëmër një që ka lidhje me mbi emrin, gjenim mbi dhe përcaktoni kategorit gramatikore të tyre, pra do identifikojmë në në fjali dhe më pas do përsaktojmë veqërit, gjini, numër, ras, shkall. Kati përdhes i shtëpis kishte vetëm një derë. Në këtë fjali kemi të përdorë në bje emrin përdhes. Êshtë një bje i panyshëm, i gjinis, mashkullore, numër njëjës, trajt e shquar dhe ras e mërore. Êshtë në shkallën pëhore. Të gjitha këto kategori në i ka marrë nga emri kati. Në fjalin e dytë, matan dritares një djel i fto dhe i lagët shikon të dëborën e barë të ngrirë. Janë katër mbiemrat, emrat, i fto, i lagët, e barë dhe të ngrirë. I shohim të analizuar në tabel. I fto është mbiemër i nyshëm, gjini ma shkullore, nëmër një është trajt e pashquar rasa e mërore. I lagët, për sërim i nyshëm, Gjinia mashkullore, numër njëjës, trajt e shquar rasa e mërore e barë mbihemër i nyshëm, gjinia mashkullore, nëmëri njëjës e shquar rasa emërore. E mëdhenjë më është mbihemër i nyshëm, gjinia mashkullore, nëmër shumës, trajt e shquar rasa emërore. Dhe në fjalin e fundit, cungujt e akullit duke shenë si dhëmbët e mëdhenjë të një bishë për alore, kemi dy mbihemrat, e mëdhenjë dhe për alore. E mëdhenjë për susja e ledzojë, dhe për alore e shojmë të analizuar. Êshtë mbimër i panyshëm në gjinin femërore, sepse ka marrë gjinin nga emri bisha në numri njëjës, trajt e pashquar dhe rasa gjinore. Vashdojmë me një ushtrim tjetër për mbimërën. Kam silë në vëmendje pra për të kujtuar në lidhje me mbimërën, që përshtatet me emrin që përcakton në numër, gjini dhe rasë, zakonisht pozicionohet ose që ndronë pas emrit bërtham, pra pas emrit që përcakton, dhe formon shumësin duke ndryshuar nëjen i për mashkulloren apo e për femëroren në të për numrin shumës, dhe së dytit duke ruajtur të njëtën formë si numri njëjës. Letë fillojmë me ushtrimi nëmër 2 rreth mbi emrit. Grupet e mërore të më poshtme i këthejnë në numri shumës. është një tip ushtrimi që ne e hasim shpesh në ushtrimet me që kanë lidhje me një njohuritë rreth mbiemrit. Mjekër e gjatë, mjekra të gjata. Shohim që në këtë rast ky grup emror ose mbiemër në këtë grup emror ka ndryshuar nyjen E në T gjatë kthimit në shumës dhe ka marrë mbaresën A në fund. Shkëlqimi pastër shkëlqime të pastra. Viz e kuqe, vizat të kuqe. Këtu thjesht ka ndryshuar njën e në të. Shput e dobet, shputa të dobeta. Njëja e është bërë të dhe një kosish ka marë në baresën a. Lëvizje e padukshme, lëvizje të padukshme. Thjesht njëja e është bërë të, pra është ndëruar në të. Mëng e gjerë, mëng të gjera. Njëja e është këthyër në të dhe një kosish ka marë në baresën a. Dhe grupi fundit, djath i mirë, djathëra të mira. Nëja i e gjinis ma njëjës, është këtyrë në të përshumësën dhe një kosish ka marë mbaresën A në fund. Vashdëm me një ushtrim bim bjemi që ka lidhje me shkallën, po letarik them dhe një her shkallën në dhëmenjen tonë. Mbi emri thamë që përveç veçorive gramatikore që i mërë nga emri ka dhe shkallë. Tri shkallët e mbi emri të janë shkalla pohore, shkalla krahësore dhe shkalla siperore. Në shkallën pohore në thjesht thjeshtë tregon një cilësi, pra pohon një cilësi pa krahësuar. Në shkallën krahësore në mbimëri e tregon cilësin, por duke krahësuar me vetë vetën, ose me cilësin e një sendja po frimori tjetër. Dhe në shkallën siperore në mbimëri e tregon cilësin në një shkallë shumë të lartë, por pa krahësuar. Si ndërtohet shkalla si përore? Thamë që ndërtohet duke i para dhënë, pra duke dhënë para mbiemrit, fjallën shumë, pra mbiemrit në shkallën pëhore, i vendosin për para fjallën shumë, ose jërë zakonisht dhe tepër, si në rastin shumë e bukur. Por shkalla si përore gjithashtu, ndërtohet duke i para vendosë mbiemrit edhe një emër tjetër për para që ka funksion pjesëzor, pra kjo emër vendoset para mbi emrit, dhe luan rolin e një pjesëze. Si, në këto grupe emrore, flak e kuqe, në këtë ras në bjëmri e kuqe është në shkallon si përore, pavarësisht se para këti në bjëmri në nuk kemi as fjallon shumë, as fjallon te, për as i erë zakonisht, dy li verdh është në shkallon si përore dhe bore bardh është përsëri në shkallon si përore. Letë të vazhdojmë ushtrimin shtrimin tonë. Kërkesa e këti ushtrimi, daloni mbihemrat dhe gjeni shkallon e tyre. Pra, së pari do identifikojmë mbihemri në fjali dhe së dyti do përcaktojmë shkallon e tyre. Me gjithë se kishte një ushtri dyher më të voglë se ajo e armikut, duke i qetë, i shkujdesur, mamica, motra mëj voglës këndër bejut, u martua me muzak të pinë fitorja e mokrenës në donë se me vokët sa jo e torvjollit bëri më të përbuj në Evropë ku vajti si një ngushëllim pas katastrofës së varnës. Ishtë një fragment shkëputur nga një vej e fanolit. Dhe fragmenti dytë të vejlit, flak nga fytyra, shkonin në shtëpin tjetër më të afrme. Rina me të vërtet ishte një nga nuset më të bukurat të fshatit, edhe kuj një paragraf shkëputur nga një vej e stereospasës përcaktojmë shkallën e mbi që unë tashmë i kam shënuar me njërë të kuqe. Pra, i kam identifikuar në fjali dhe mbetet thjesht të përcaktojmë shkallën e tyre. Mbi të shkallës pohore janë mbi i qetë i shkujdesor, që janë përdorë në fjalin e partë të fragmentit të parë. Në shkallën krahësore dhe vëmrejt, sepse në shkallën krahësore mbi ka për para pjesëzën më, më të vogël, më e vogël, më të afrme, më të bukura, pra këto janë mbimrat që janë përdorë në shkallën krasore. Dhe në shkallën si për kemi mbimri flak nga fytyra që si që thamë hynatoraste ku shkalla si për nuk ndërtohet me fjallën shumë apo jërë zakonisht tepër, por duke i paravendosur para mbimrit të pëhores një fjallë që lua në rolin e një pjesëzën. Këtu e mbyllëm me ushtrimet rrethemrit dhe mbjemrit. Takohemi orën tjetër.